Jemi rikthyer në studio të nderuar teleshikues në këtë transmetim të drejtë për drejtë televiziv të emisionit ora 7. Me mua në studio është bashkuar panelit për të diskutuar, siç e kemi thënë edhe përgjatë këtyre ditëve të enjteve, ne përgjithsisht trajtojmë çështjet që lidhen me Covid, çështjet që lidhen me vaksinimin, çështjet që lidhen me sistemin imunitar, por çështjet që lidhen natyrshëm edhe me të jetuarin shëndetshëm. Sot flasim me doktor Andri Çabeli, ai është mjek kardiolog, gjithashtu ai punon pranë klinikës Doctor Medical Polyclinic. I dashur zoti Çabeli, faleminderit për prezencën në studio. Në fakt faleminderit dhe juve për ftesën. Kënaqësi. Të thoshë të mirë mëngjes. Në fakt i dashur doktor Çabeli, një pyetje që bëhet përgjithsisht, personat që vuajnë nga probleme kardiake, duhet vaksinohen apo nuk duhet vaksinohen? Pra, thjesht për të kuptuar një mendim. Përgjithsisht thonë që jo, nuk duhet, jo. Patjetër që vaksinimi është mënyrë shumë e mirë, mënyra më e mirë sot që edhe të smurët me patologji kardiovaskulare të ulin rrezikun për forma të rënda, që do të thotë hospitalizim apo akoma dhe më të rënda që mund të çojnë deri në vdekje të personave që preken nga COVID-19. Kështu që për ashtu raste specifike ku ngjelet që të vlerësohet mjeku, përgjithsisht nuk ka kundërindikacion që të smurët kardiovaskular të vaksinohen. Madje ka më shumë arsye që ta duhet vaksinohen, sepse siç është parë përgjithsisht shpeshherë tek të smurët që kanë komorbiditete, pra kanë sëmundshmëri të tjera përveç Covidit, ka më shumë gjasa që format e smundjes të jenë më të rënda, kështu që patjetër duhen vaksinuar. I dashur doktor Çabeli, le të flasim pak për përgjithsisht personat që kalojnë Covid në gjendje pak më të rënduar, por që kanë sëmundje bashkëshoqëruese. Ka mundësi që të ketë një qasje ose të kenë dëmtime afat shkurtra ose afat gjata që vinë drejt për zdrejti dhe lidhen me Covidin, me virusin, apo nuk ka indikacione të lidhë shmërisë të tyre? Atëre, duke qënë se u bëm gati më shumë se sa një vit e gjysëm që jemi në këtë situatë pandemie, të dhënat se fillimisht edhe ne nuk dinim se nuk kishim informacione të mjaftueshme për të koreluar sëmundshmëri të ndryshme kardiovaskulare me infeksionin Covid. Por sot ne mund të themi me siguri që fal virusit, të themi kështu në kuptimin e keq të fjalës, dhe sistemi kardiovaskular mund të preket në disa dimensione, që duke filluar nga dëmtimet të muskulit zemrës, të cilat mund të jenë më njëherë pas kalimit të infeksionit apo edhe një kohë të dytë pas kalimit të infeksionit, me çrregullime të ritmit që njëhen si aritmi që mund vinë në teren të smundjes vetë, por dhe disa kohë pas kalimit të smundjes. Përgjithsisht njerëz mendojnë që aritmia lidhet më shumë me ankthin se sa me zemrën. Përgjithsisht në fazën e me shëndetin mendor, thonë që njerëzit mendojnë sikur në fazën akute patjetër që mund të ketë lidhje, mund të jetë dhe komponenti ankthit apo shqetësimi mbi smundjen që individet kalojnë, por në një fazë të dytë pas kalimit të infeksionit ne shohim shpesh probleme çrregullime të sistemit elektrik të zemrës, që është dhe përgjigje që do të thotë se tek këta persona mund të ketë vonesë të përçimit të impulsit në zemër, mund të ketë çrregullime, mund të ketë vatra ektopike që prodhojnë impulse dhe kjo bëhet shkak për ato rrahje jashtërrave të cilat më përpara kalimit të infeksionit nuk ishin shfaqur, tani po studiohen, thash sa më shumë të dhëna po mblidhen, do dalë dhe shkenca në konkluzion akoma më të saktë se çfarë lidhje të mirë fillt ka midis virusit dhe sëmundshmërisë kardiovaskulare. Gjithashtu, thash për fat keq, kemi parë shpesh dëmtime të rëndësishme të muskulit të zemrës pas kalimit të infeksionit. Dëmtime të rëndësishme të muskulit të zemrës. Po si pas një hetimi, le të themi, që bëhet në klinik, si trajtohet? Shpesh këto dëmtime të muskulit të zemrës janë të vështira, trajtohen dhe ka raste, fatmirësisht, që ato rekuperojnë spontanisht, pra pas një farë kohë, ato rekuperojnë spontanisht, ndërkohë që gjatë kohës, ku përballemi me këtë dëmtim, trajtohen në mënyrë simptomatike, por nuk është se kemi një preparat të mirë fillt për trajtuar shkakun e këtij dëmtimi. Ajo që është më se e zakonshme tani më dhe që nuk ka më dyshime, është çrregullimet e vlerave të presionit arterial. Pacientët cilët janë në mjekim të stabilizuar me hipertension arterial, pas infeksionit kanë çrregullime të vlerave, duhet bërë ripërshtatje mjekimit tek ata pacient ose pacientët cilët nuk kanë vuajtur asnjëherë nga hipertensioni, shpesh për herë të parë diagnostikohen me vlera të rritura të presionit arterial pas kalimit të
të infekcionit. Kështu që absolutisht që ekziston një farë korelacioni midis sëmundjes, midis COVID-19 dhe sëmundshmërisë kardiovaskulare. Por, nga ana tjetër duhet ta themi që për fat të mirë, komplikacionet janë më të ralla krahasimisht me komplikacionet pulmonare, pastaj që dihet që janë dhe shkaku kryesor i hospitalizimit të këtyre të sëmurëve. Kjo duhet thënë që mos trëmbe ata që na dëgjojnë. Po njerëzit kanë pësuar infarkt miokardi përgjatë, domethënë ka korrelacione apo nuk? Nuk ka korrelacion, të paktën nuk ka të dokumentuar midis COVID-it dhe infarktit, por nuk e përjashton një njerëz që është me COVID mund të pësojë në të njëjtën kohë dhe një infarkt miokardi. Pra na ndodh shpesh që diagnostikohen smur që janë në të njëjtën kohë me duke kaluar infeksionin, diagnostikohen dhe me infarkt. Kjo mund të ketë lidhje disi me atë prirjen sipas disa studimeve. Mund të ketë lidhje disi me atë prirjen për trombogjenicitet, pra për persona të cilët janë duke kaluar infeksionin, është parë një prirje e rëndësishme për të krijuar, për organizmin e tyre për të krijuar trombe. Këto trombe pastaj s'dihet ku shkojnë, mund shkojnë dhe në enët e gjakut koronare dhe po shkuan atje, shkaktojnë infarkt në zemër pastaj. Kështu që në këtë pikpamje mund të ketë një lidhje midis smundjes. Por njerëzit që në momentin e parë që kuptojnë që janë të infektuar shpeshherë se ne vuajmë nga problemi farmaceutik në kuptimin që mund të marrësh idaçe, marrin shpeshherë këto holusët, leksanët, pra këto holusët e gjakut, le të themi. Antikoagulantët, patjetër që luftojnë trombocitet. Marrja e tyre jo tamam, po gjithsesi ideja është e thënë sistemin që realizon hemostazën, themi në sistemin e pikës së gjakut. Ideja është që sigurisht që në pacientët caktuar ka indikacion për të marrë këto preparate, po ajo që unë i bëj thirrje të gjithë atyre që na dëgjojnë, kam bërë disa herë dhe në vendet tjera ku kam pasur rastin, asnjëherë mos përdoren medikamente pa këshillën e mjekut. Pra, nuk duhet të funksionojë më ajo që funksionon dhe ka funksionuar vazhdimisht në vendin tonë, që njerëzit marrin medikamente siç mori një afërm apo siç mori një person i njohur. Gjithmonë medikamentet duhen marrë sipas këshillës mjekut, sepse në rastet caktuara ato jo vetëm që mund të mos jenë nevojshme, por mund të marrim dhe efektin e kundërt, efektet anësore, siç mund të jetë me që përmendë antikoagulantët, mund të jetë hemoragjia për shembull. Dhe ajo pastaj mund të jetë dhe më dramatike se sa vetë smundja apo vetë risku për tromboza, për mpikset e gjakut. Kështu që gjithmonë bëthirje që medikamentet të meren pas konsultës me mjekët specialist ose të pakten me mjekun e familjes i cili është ai që ndjek këta pacient në qofse nuk janë të komplikuar. Çfarë janë ndërlikimet kardiovaskulare? Janë ato që folëm më sipër, pra kur themi për ndërlikime kardiovaskulare, flasim pikërisht për dëmtimet muskulit zemrës, dëmtimet të sistemit elektrik të zemrës që manifestohen me çrregullime të ndryshme të ritmit, flasim për çrregullime të vlerave të presionit arterial, për këto janë përgjithsisht ndërlikimet kardiovaskulare që lidhen me pandeminë. Dhe në përgjithësinë kardiologjik këto janë sëmundjet kryesore, sëmundja ishemike e zemrës, e cila sëmundja ishemike e zemrës. Sëmundja ishemike e zemrës nënkupton ato sëmundje në të cilat muskuli i zemrës nuk furnizohet siç duhet me gjak dhe kjo vjen si rezultat i ngushtimeve apo bllokimeve të plota të arterieve koronare që janë. Si mund ta kuptojë njeriu apo është sigurisht që bëhen ekzaminime të ndryshme duke filluar nga ato më të thjeshta që janë elektrokardiograma, shirit i zemrës si njëf populli, eko kardiake, mund të bëhet prova e fortit, ajo që njihet si bicikleta apo tapeti për të parë dhe për ta dyshuar këtë, po e vetmja mënyrë për ta konfirmuar diagnozën për probleme me enët e gjakut koronare, është duke nëpërmjet një angioskaneri koronar, pra që shihen, injektohet kontrasti dhe shihen enët koronare, dhe gold standard dhe ajo që vendos përfundimisht diagnozën, është koronarografia, angiografia koronare. Virusi i gripit, le të themi, që është virusi sezonal, ka raste ku mund ndikojë në muskulin e zemrës? Ka më pak të dhëna se virusi i gripit mund të ndikojë në muskulin e zemrës, krahasimisht me COVID-in. Duket sikur COVID-i, SARS-CoV është një ndikon më shumë në strukturat kardiake se sa virusi i gripit, virusi i thjeshtë që qarkullon, virusi stinor. Por sigurisht që dhe ndaj atij virusi ne kemi një vaksinë dhe ajo vaksinë është shumë e indikuar tek personat me komorbiditete. Pra, në ndryshim nga vaksina të themi e COVID që indikohet të gjithë popullata, vaksina e gripit, sidomos, jo se ajo është e kundër indikuar ke personat që nuk kanë smundje shoqëruese, por vazhdimisht
duhet sensibilizuar personat me mosh të vjetër dhe personat me smundje shoqëruese që ta kryejnë vaksinën e gripit, pasi komplikacionet e këtij virusi tek këta me smundje bashkëshoqëruese janë krahasimisht më të mëdha me në krahasim me personat të cilët nuk vuajnë nga smundje të tjera. I dashur doktor Çabeli, çfarë do të thotë një zemër e shëndosh sipas jush? Është generaliste si pyetje, po, po pra. Vajtë si shikon gotën, si një optimist ose si një pesimist. Shikoj, një zemër e shëndechme... Për të kuptuar stadet moshore, përste. Pa tjetër që nuk ka mosht. Një zemër të shëndechme mund të ketë dhe një moshuar në momentin që ai nuk është prekur nga smundjet kardiovaskulare. Një zemër e shëndechme është një zemër e cila... si që thash, në ratë parë, mund furnizohet si që duhet me gjak dhe duke furnizuar si që duhet me gjak, ajo realizon funksionin e saj sistolik, themin e pra të kurës normal, nuk, ka, nuk preket funksionin e saj të kurës. Një zemër e shëndechme është një zemër e cila, në të cilën nuk janë dëmtuar valvulat e zemrës, pra si ndoshta të gjithë e dinë që zemra ka disa valvula që kryejnë funksionin e lejimit të gjakut të kalojë në një drejtim dhe mos kthehet pas. Kjo mund të diagnostikohet shumë mirë me një ekokardiografi, pra është ekzaminimi zgjedhur për të parë problemet e valvulave të zemrës. Një zemër e cila sistemi elektrik, siç e tha në fillim, nuk është prekur, kështu që nuk ka nuk preket nga aritmia, pra nga rajet e çrregullta të zemrës. Kjo është në, ajo që unë do ta përkufizoja si një zemër e shëndetshme. Po dhe siç e thash më sipër, një zemër e shëndetshme mund të jetë absolutisht patjetër në moshat e reja, por dhe në moshat e vjetër. Jo detyrimisht një person i moshuar vuan nga zemra. Që ne ta mbrojmë zemrën. Miku më i madh i zemrës. Këtë do thosha. Këtë do thosha që ne ta mbrojmë zemrën, duhet që të mbrohemi apo të kujdesemi për faktorët e rrezikut, të cilët e dëmtojnë zemrën. Kush janë të tilla faktorë rreziku? E para është hipertensioni. Patjetër. Personat cilët vuajnë nga hipertensioni duhet ta trajtojnë hipertensionin. E dyta është diabeti. Absolutisht që personat cilët vuajnë për diabet, nga diabeti duhet ta trajtojnë, po dhe personat cilët në ndjenjen e tyre nuk vuajnë duhet të skrinohen, sepse ndonjëherë diabeti mellitus nuk jep simptoma të qarta klinike, kështu që shpesh dëmtohet në diagnostikohet në fazën e komplikacioneve dhe komplikacionet mund të jenë dhe dëmtimet kardiovaskulare. Gjithashtu, tjetër gjë që duhet patur parasysh është nivelet e yndyrnave në gjak. Duhen kontrolluar vazhdimisht sepse në mënyrë të heshtur ato mund të shkaktojnë dëmtimet e enëve të gjakut të zemrës dhe pastaj të manifestohen me smundjen ishemike të zemrës. Patjetër që stidietesës, obeziteti janë faktor rreziku kardiovaskular, të cilët duhet patjetër duhampirja është faktor madhor rreziku kardiovaskular. Persona të cilët pinë duhampirja. Patjetër që duhampirja sjell dëmtim të drejtpërdrejt, pra rrit në mënyrë të ndjeshme, është e vërtetuar kjo ndër vite në studime që rrit në mënyrë të ndjeshme riskun për këtë që po ju thoja, smundje ishemike të zemrës, komplikacioni final i cilës është infarkti i miokardit, si rezultat i fuqizimit që i bën procesit aterosklerozës. Duhampirja e potencon procesin aterosklerozës, kështu që në rast se nuk modifikohen këto faktorë rreziku, neve patjetër që kemi risk shumë të madh për të mos patur një zemër të shëndetshme si që etiketuat juve. Në momentin që këto trajtohen, uret ndjeshëm risku për komplikacione kardiovaskulare. Kështu që në moshat e hershme duhen skrinuar pacientët ose personat, prandaj janë dhe këto programet e check-upit, cilat kanë synimin që të diagnostikojnë në fazat e hershme patologjit cilat mund të japin dhe komplikacione më të mëdha në të ardhmen. Gjithashtu, thash shumë e rëndësishme është stidietesës dhe aktiviteti fizik. Në persona cilët kryejnë aktivitet fizik të rregullt 4 apo 5 ditë në javë dhe aktivitet fizik në kuptojmë dhe një hecje të paktën 40 apo 50 minuta, kanë risk ndjeshëm më të ulët për të patur sëmundshmëri kardiovaskulare. I dashur doktor Çabeli, studimet, çfarë tregojnë, kur është mosha që një person duhet të afrohet pra një kardiologu? Atëre, studimet... Kur ndodhë shpesh dhe... Atëre, studimet... Dhe qëfar duhet edukuar? Studimet sot, tek burat, konsiderojnë faktor rreziku moshën pas 40 vjetë, ndërkohë që tek grat, pak më vonë, faktor rreziku konsiderojnë moshat 25 vjetë. Po kjo nuk do të thotë se moshat më të reja janë të mbrojtura 100% nga sëmundshmëria kardiovaskulare. Po kjo është ajo si border i cili konsiderohet si faktor rreziku. Për fat keq, sot po shikojmë infarktin në moshën 30 vjetë, që diku
kur ishin, jo se nuk ndodhnin, po konsideroheshin case reporte që raportoheshin si fenomen i rrallë. Ndërkohë që sot na ndodh që dëshmëria nga zemra është më pakët në ditët e sot, me fal mjekësisë apo? Absolutisht që dëshmëria nga zemra është para ka qenë. Pra prognoza e sëmundjeve kardiovaskulare është përmirësuar ndjeshëm sot, por duhet të themi dhe që sëmundjet kardiovaskulare mbeten ende shkaku numër 1 i vdekshmërisë në popullat. Por nuk është, jo vetëm aty, edhe pas personat që vuajnë nga sëmundje kronike kardiovaskulare, në një fazë të vonshme komplikohen, kështu që ato mbeten, pra duke përfshirë sëmundjet kardiake, po dhe vaskulare, ku mund të përfshihen aksidentet cerebrovaskulare, mbeten shkaku i parë i vdekjeve në popullat. Kështu që, por duhet të them për shembull që meqë ju referuam infarktit, fal angioplastikës perkutane, pra ndërhyrjeve të cilat bëhen sot në fazën akute të infarktit miokardit, ku bëhet e mundur rivaskularizimi, pra ajo ene gjakut e cila është mbyllur dhe po shkakton infarktin, në fazën akute, sot mund të trajtohet me vendosjen me angioplastik perkutane, themi ne në cilën vendosen ato stentet në enët koronare, unazat në enët koronare, mund të trajtohet dhe prognoza, pra vdekshmëria nga infarkti akut i miokardit, sot është ulur në mënyrë të jashtëzakonshme, krahasimisht me 30 vjet apo 40 vjet përpara, të themi, ka diferencë të jashtëzakonshme. Kjo i dedikohet për parimit të shkencave mjekësore, thash pikërisht kësaj procedure që është sot gold standard i trajtimit të infarktit akut të miokardit. E megjithatë ju mendoni që kufiri pra pas moshës 40 duhet të ketë takime më të shpeshta me pas moshës 40 takime patjetër, pas moshës më të shpeshta takime duhet të jenë periodike, të themi në fillimisht mund të jenë më të rralla një herë në 2 apo 3 vjet dhe pastaj me avancimin e moshës ndoshta edhe të përvitshme, por kjo nënkupton dhe skrinim për faktorët e rrezikut, atë që ju thash. Dhe nëse nuk takohet kardiologu, nëpërmjet mjekut familjes, persona duhet kontrollohen vazhdimisht për diabet, për çrregullimet e yndyrnave, këto jo detyrimisht duhen kontrolluar nga mjeku kardiolog, por në rastin kur grumbullohen disa faktorë rreziku, pra një person i cili, të themi, është 45 vjeç, ka dislipidemi, çrregullimet e nivelit të yndyrnave, ka diabet dhe ka një të afërm çkallës parë që ka vujt nga infarkti, patjetër që duhet. Edhe një pyetje tjetër, pulsi i një personi të moshës time dhe pulsi i një personi që 75 apo 80 vjeç është i njëjti? Në qoftë se nuk trajtohet me medikamente, jo, në kushtet normale. Në kushtet normale, po, frekuenca normale kardiake është duke filluar nga 60 rrahje në minutë deri në 100 rrahje në minutë. Kjo konsiderohet si frekuencë normale në qetësi. Absolutisht, kur ne kryejmë aktivitet fizik, kemi Persona që kanë puls më të ullët, natyrisht duhet shikohen patjetër nga mjeku kardiolog. Në qoftë se frekuenca kardiake është nën 60 rrahje në minutë në qetësi, mirë është që të bëhet një kontroll. Por ka shumë persona, për shembull sportistët, persona që kanë kryer aktivitet të sforcuar fizik, zakonisht e kanë normale fiziologjike rrahjet e zemrës nën këtë kufirin që ne po themi 60 rrahje në minutë. Dhe personat normal gjatë natës apo në gjumë mund të kenë frekuencë nën 60 rrahje në minutë, por kjo konsiderohet këtë se përgjithsisht mosha e tretë kanë këto aparate të tensionit, të cilat japin kufirin e minimumit dhe maksimumit të tensionit, pra kufit, por japin gjithmonë edhe pulsin, pra. Po pra, dhe unë këtë po them që normalisht, se të moshuarit përgjithsisht marrin dhe medikamente të cilët e ulin frekuencën kardiake. Po tensioni konsidero ka lidhje? Nuk ka lidhje drejt për drejt me tension, nuk ka lidhje drejt për drejt, por shpesh preparatet që jepen për trajtuar tensionin ndikojnë dhe në zemër duke ulur frekuencën kardiake. Këto beta bllokuesët që njihen gjerësisht atenololi, metoprololi, bisoprololi, që pothuajse pjesë e mirë e pacientëve që vuajnë nga tensioni trajtohen me këtë grup medikamentesh, këto veprojnë dhe në zemër duke ulur frekuencën. Veprojnë dhe në zemër duke ulur frekuencën kardiake, kështu që mund të jetë edhe ky shkak i një frekuence nën normalen. Por gjithsesi këshillohet gjithmonë të ketë një vizitë me absolutisht të thash unë, për mua është shumë e rëndësishme që sa herë vjen rasti ta theksojmë se duhet patjetër që personat të cilët do të trajtohen apo kanë nevojë të trajtohen për patologji kardiovaskulare të ndiqen rregullisht, se ajo që na ndodh vazhdimisht është që vijnë pacientët, marrin një mjekim Largo. Dhe pasaj për shumë vite nuk shkojnë më ke mjeku dhe vazhdojnë të njëjtin mjekim i cili jo detyrimisht gjithmonë mund të jetë efikas si në momentin që rekomandohet. Kështu që patjetër që personat që njihen dhe që vuajnë nga këto sëmundje duhet të kontrollohen në mënyrë periodike për të shmangur në kohë komplikacione më të rënda të këtyre patologjive, absolutisht.